Si the, si the? Mashklin që e kom hedhën plera e kam atë. Logan, si e kom plera, ma ki dhe ma atë pastor. 2 minuta takim, Bruno Rona. Bravo. Una nuk jam tall, por në momentin se na si kanë ditë. Si ja ke çu, un po tallë me Brunon, ja ke çu atij person. Por çe, kam çuajt. Do tash puri me ty. Nuk kam dalë tani me të. Nuk kam dalë tani me të. Po thu që ka rrahet, del me ty edhe ka thonë. Po normal që del. Edhe i kam dhënë makinës edhe të kam shëtit gjithë Prishtinën. Jo, jo, kështu lëri këto, kështu që ku rriz. Se mos u merrni me ata të Shqipërisë se s'ka sem prej tyne. Ko, a është e nevojshme çdo herë çka folim ne? Nevojshme, prit, prit ta kryju. Ka ikë shkruan atë letër? Ma ndesh me lexu. Adeltonin 3 natës, në 4 natës e ke marrë të pyt për grekun, ku asha është? Na kove të fundit e kem pa një interesim të matë tonin për Ronën. S'mun është me më shef. Se di qa me thonë, Valon. Ne do rrim bashkë, do bëjmë qef bashkë, kur di mushet me një Ronës, do të fu shkelmin. Takimi i mirë ke prej që mos për një këje, bëte se gjdo kënë këshyrë mi shti një hundë, ta për këpëtëm me shumë. Po pra se i thash, shkur si për thash dhëtë me tonë morë, që ishti të për nëzirë. Që e tash me tonin? Po një, shtu që... Ta më të vëmë me ti. Jo, jo, s'kam... Kallë të fundë nuk imi dalë më. Pa, sa s'kam dalë më, kjo është për një me kërë. Pa, ke dalë, ke dalë ditën, ke dalë natën. Pa, se lërë e qarë. Kjo pra, është që mundet me shkru gjithë shka, ti që fëse se mbështet, ke me mbështet kur. Jetuar në provokime. Drejt me kallëzu. Për inën edhe për krinë. Takim 2 minutë shme krinë, mandej takim 2 minutë shme inën. Kameram shëftë. Jo, sështë. Takim 2 minutë.